Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ogerta Manastirliu, ka inspektuar qendrën shëndetësore verore në Rjoll, një nga 28 qendrat e hapura gjatë sezonit veror, një veprim që është vlerësuar dhe nga turistët e ndryshëm. Ju vlerësojmë dhe ju falenderojmë shumë. Gjatë inspektimit të qendrës verore, Manastirliu tha se po bëhet një punë voluminoze nga shëndetësia për të ofruar shërbim të aksesueshëm, duke shmangur spitalet apo qendrat shëndetësore të largëta. Për gjithë ata që vinë me pushime, pra janë pushues, por edhe për banorët e zonave vet, është një punë e madhe që po bëhet nga gjithë shëndetësia dhe është një punë voluminoze, sepse deri në datë 23 korrik të dhëna tregojnë që janë ofruar më shumë se 23.500 shërbime. Që do të thotë që në 23.500 shërbime janë shërbyer jo vetëm me vizita, me konsulta, por edhe me shërbime direkte, me mjekime plagësh, me perfuzione, me mjekime të ndryshme, duke shmangur spitalin, duke shmangur vajtjen deri në qendrat shëndetësore të largëta dhe duke patur këtë akses, është shumë e lehtë që të marrë shërbim. Duke kujtuar qendrën shëndetësore të Velipojës të rindërtuar që deri para një viti ishte degraduar dhe sot ofron shërbime me cilësi të lartë, Ministra e Shëndetësisë tha se programi rehabilitimi të 300 qendrave shëndetësore do të vazhdojë dhe me 100 qendra të reja. Programi i 300 qendrave shëndetësore jo vetëm ka rikthyer vëmendjen tek kujdesi parësor, por mbi të gjitha ka kthyer vëmendjen tek qytetarët.